Bruna, nëse bashku me redaksin digitale kemi bërë një sondazh për të pyetur dhe për të ditur për shqiptarët se sa informacion kanë për sa i përket këtyre lejeve për televizor jashtë kësaj fashe orare. Pyetja e cilën ne kemi lançuar në faqen tonë zyrtare të Instagramit në Euronews Albania është: a jeni të qartë për lejet që duhen marrë për televizor? Duke lënë dy opsione, po dhe jo. Sikur se vihet re nga votimi, 268 prej tyre kanë votuar për jo, pra nuk janë të qartë për këto leje dhe vetëm një pjesë e vogël prej 75 personash kanë votuar për po. Disa nga komentet të cilat kanë dhënë qytetarët për sa i përket këtij konfuzimi, për sa i përket mungesës informacionin që kanë për këto leje lëvizje, janë masa palidhje si çdo gjë tjetër që ka bërë kjo qeveri, është shumë e qartë thot një tjetër sepse si me kufizimin e lëvizjeve jemi mësuar që në muajin mars duhet marr masa të tjera për barë dhe restorante, nuk zbatojnë rregullat, nuk janë të qarta as vetë që japin këto rregulla, ka shumë paqartësi ende, nuk ka patur shpjegime të mjaftueshme për qytetarët. Pra sikur të duket edhe nga komentet, nuk ka patur shumë informacion. Ndaj dhe një usillim i Albania, pra websajtin në i Albania, në cilin ka dy mënyra për të marrë leje. Njëra prej tyre është leje për dalje për të gjithë personat të cilët do jenë këmbësor, duhet të aplikojnë për këtë leje, dhe personat të cilët duan të aplikojnë për një leje në mënyrë që televizin me automjetin e tyre, duhet të aplikojnë për leje qarkullimi për nevojat e subjekteve, Bruna. Faleminderit Greta për këto informacione.